Shëndetje, kjo video është për ata që, nuk, që duan të kenë punë, por nuk duan të kenë shumë, shumë punë. Si unë që jam ende në orën 10 e cata darkës në sylë duke punuar. Kjo periudha e pandemisë ka qenë një periudhë shumë e ngarkuar, sepse përveç kërkesave të zakonshme të klientëve, ka pasur kërkesa të reja që kanë të bëjnë më shumë me riorganizimin e takimeve duke përdorur teknologjinë. Online-in, sidomos për cilin e kam për telefon. Po mendoja, në këtë orë, me shumë njerëz që po komunikojnë, më pyesin ç'ne ti në zyrë, çfarë po bën akoma ti në zyrë? Po, akoma në zyrë. Edhe po më duket vetja pak po më duket vetja që kam nevojë për dikë të më jap mend për të mos punuar kaq shumë. Nga ana tjetër, të punuarit shumë ndoshta mund të vlejë atyre që janë në fazat e para, që duan të fitojnë klient, duan të fitojnë punë. Ata që kanë zgjedhur sidomos të jenë profesionistë të pavarur. Dhe kam renditur një 8 gabime, gabime që ndoshta të rinjt mund t'i kenë parasysh. Për shembull, një nga gabimet e mëdha është të lodhesh shumë për të bërë shumë i zoti, shumë e zonja në atë që bën. E keni parasysh atë shprehjen, ta dish diçka, ta bësh diçka në majt gishtave? Kjo është. Të vi një ditë që përkthimi të rrjedh, që ti të mos ngecësh, ti të mos kesh fjalë të panjohura, që ti të mos kesh kontekst të panjohur, ti je shumë proaktiv. Qofse ti do bësh një përkthim për të drejtat e njerëzit në kushtet e pandemisë, ti duhet ta kesh pak idenë, ëh, qofse do përkthesh një vendim të gjykatës së Strasburgut që ka të bëjë me ekuilibrin midis të drejtave të njerëzit dhe masave që merr qeveria në situata të tillë, ti duhet diçka duhet të dish, diçka duhet të kesh lexuar, dëgjuar, prandaj truri duhet lodhur vazhdimisht në fillime kur je ende i ri. Ky është gabimi i parë. Gabimi i dytë është mos zgjidh rrugën e lehtë kur ti jepet një detyrë. Zgjidh rrugën e gjatë. Ajo të mëson shumë. Këtë them nga eksperjenca. Sa herë që më është dashur të kërkoj për shembull për kthyesve më të rinj se unë, të më ndihmojnë të themi me diçka, me një aspekt manual të punës, apo të angazhoj në një farë mënyre, shoh tendencën për të gjetur mënyrën më të lehtë. Në fillim mua më impresionon dhe them, wow, sa mirë, këta të rinjtë e njohin teknologjinë. Këtë punën që unë duhet të punoja 2 orë, mund ta zgjidh për disa minuta, duke gjetur një aplikacion për shembull online. Por, në fund, nuk më ka rezultuar ashtu. Zgjidh rrugën e gjatë që ti bie shkurt. Gabimi numër 3. Nëse je sidomos i ri në moshë dhe i ri në profesion, mos i thuaj një klienti të ri sidomos jo për një punë që ka. Ti nuk ke punë gjithsesi. Ti do paguash për të mësuar. Është gjë shumë e madhe, jo të gjithë kanë mundësinë të mësojnë. Duhet ta marrësh një detyrë përsipër, gjithmonë po flas për çfarë kam bërë unë që jam sot këtu ku jam. Dhe jam shumë e lumtur me pozicionin ku jam, me klientët që kam. Pra, mos i thuaj jo, përkundrazi. Bëj çmos, shfrytëzo gjithë atë teknologjinë që nje, mos lër libër pa shfletuar, mos lër njëri nga ata që kanë mend të japin pa pyetur, që ti të bësh punën më të mirë të mundshme. Dhe të lutem, mos i thuaj klientit në fund sa shumë u lodhe. Nuk do t'ja di, nuk intereson. Përkundrazi, thuaj atij ose vetes tënde, sa me fat jam që pata këtë mundësi. Klienti mund të vi me një punë të ngjashme për cilën ti do të duhet të lodhesh më pak, apo një klient tjetër do të kërkojë një punë të ngjashme. 5. Përgjigju shpejt kërkesave. Nëse merr një email, një SMS, një telefonat, përgjigju shpejt. Ti ende nuk ke punë, ti ke kohë, ajo që mua sot më mungon. Përgjigju shpejt, të lutem, përgjigju shumë më shpejt se unë. 6. Përgjigju sakt. Nëse të vjen një kërkesë e tipit, më duhen kaq faqe, të lutem, a mund të mi bësh? Shko pak më tutje. Po, mund të t'i bëj. Mund të t'i bëj për kaq kohë, edhe nëse klienti nuk të ka pyetur. Nëse klienti të thotë kam diçka urgjente, të lutem mos e pyet sa urgjente. Urgjenca nuk ka nivele. Është urgjente ose nuk është urgjente. Urgjente do të thotë lëre gjithçka dhe fillo tani. Ose thjesht mund ta refuzosh. Por
Pyetja sa urgjente është, më thuaj sa urgjente, dhe klienti nuk do di se si të thotë, sepse nuk e din fund fundit sa kohë mund do të duhet ty për ta bërë atë përkthimin urgjent. Dhe nëse ka nga ata klientët të huaj zakonisht që thonë as soon as possible, sa më shpejt si të jetë mundur, kjo nuk do të thotë që ti të thuash, d'akord, e bëj unë, me kismet. Jo. Bëj llogaritë tua, shiko sa ngarkeske, mate tempin tënd, mate shpejtësinë tënde, jepi një afat. Ai përkthimi yt, e përkthimi im është vetëm një hallk e një zinxhiri të gjatë gjërash që klienti ti duhet të bëj. Mos e lër të ri të vras mendjen kur si qysh tek. Këto ishin 8 gabime, nëse doni t'i quani kështu, që më bëjnë mua të qëndroj këtu. Ju mund të jeni më të zgjuar, më smart se unë, të punoni ndoshta. Më pak dhe të ndjeni po kaq mirë. Ju uroj shumë suksese dhe mirëpres këshilla konstruktive. Natën e mirë.